Shqipëria ka probleme dhe janë probleme të grumbulluar gjatë 32 vjetëve, por situata e vitit 2020 edhe 21-shi në la mundësine që të rikuperonim dhe më fuqin dhe të fillojmë një sezon të ri me forcat të reja. Të reja. Në përgjithësi nuk ka probleme me operatorët, janë pothuajse gjithë gati me zipresin. Trendi është në rritje, pra shifrat e parafta janë deri tani diku 5% më tepër se 2019, që mbahet si viti më i mirë. Si viti më i mirë. Jo vetëm për Shqipërinë, por për gjithë Evropën, edhe kjo është optimiste. Ky muaj ka filluar pavarësisht situatës nga ndeshja, ka filluar me një lëvizje, një trend evropian, botëror të lëvizjes, pra hapja, lirimi nga zinxhirët e gjithë botës, i ka dhënë mundësi që të rifillojnë jetën me ritme dhe të kapin ato që kanë lënë mangut, dhe mendohet që Shqipëria duhet ketë 10-15% më shumë turistë sa viti 2019, po ne nuk kemi, si shtatë ministra, ne nuk kemi si më thënë, ne nuk duam numër të madh turistës, ne duhet të rrisim cilësinë dhe standartin. Cilësinë e shërbimit, po, dhe standartin. Ky është një problem madhor sot në gjithë botën. Po, pse nuk e rrisim ne, çfarë problemi ka që nuk e rrisim? Nuk arim të rrisim ne. Ne akoma nuk e kemi punojësit e turizmit një profesion. 7% e punojësve turizmit janë studentë, cilët e kanë atë si pjesë për të kapërgjyer situatën. Një sezon? Jo, do më thënë kanë, pra janë me studime, familia mund t'i ndimoj, ajsa mund t'i ndimoj. Ata dhe në sezonin e verës, po, dhe punojnë vetëm për 3 muaj, po them. Jo për 3 muaj, gjatë gjithë vitit, që paktën qeveria ka bërë një vendim që mund punosh me kod pjesme dhe kjo i lejoj ata që të punonin 4 orë, 5 orë, ku do në për bare, në restorante, në hotele, dhe kjo është një gjë pozitive. Problemi është që ne duhet ta kthejmë profesionin, duhet ta kthejmë në profesion shërbimin e turizmit. Vetëm ke ne nuk gjen kamarier të vjetër, po ta shohësh. Jo, të rinj janë të gjithë. Po dalësh jashtë ke përveç kësaj problemi është edhe të rinjt po largohen nga Shqipëria. Vitin këtë vit, jo, vitin që kaloi janë 43.000 shqiptarë që janë larguar. Shumë janë të rinj. Sigurisht që është problemi i madh shërbimi, por ka disa arsye, domethënë një nga arsyet kryesore është sezonaliteti. Në më Shqipëria ka një turizm sezonal, sezonal të shkurtër. Qeveria, në mos gaboj, po mundohet që ta zgjasi. Po nuk është e thjeshtë, sepse do shumë politika.